siguron në ambientit të këndshme dhe komode të restorantit Troja, u mbajtë mbrëmja festive me rastin e Fitër Bajramit. Ky lloj festimi është kthyer tashmë në traditë, ku çdo vit në këtë ambient besimtarët e konfesionit musliman festojnë festën e Fitër dhe Kurban Bajramit. Në mes familjes, miqve, shokve, dashamirve dhe musafirëve të ardhur nga diaspora, u festua kjo mbrëmje festive e Fitër Bajramit. Por t'i argëtuar të pranishmit të shumt, ishin këngëtarët Jadranka Bajraktareviç, Hamza Haveriç dhe Jasmin Nikaj. Ushqimet tradicionale dhe pijet e lojdojshme me një shërbim cilësor të restorantit Troja i dhuruan edhe më shumë shije kësaj mbrëmje. Në ritmet e muzikës dhe atmosferës e zjarët festive, kjo mbrëmje zgjati deri në orët e vona të natës. Musafirët nderuar, mirëmbrëma. Ju përshëndes të gjithëve. Së pari, kemi përshëndetje veçantë për kryetarin e komunës Avelini Azhovic. Ja uroj postin dhe ta mbaj në ndër besën fëmijës që ka pasur malësia. Sahalla shi u bien tu te prendi fugar
Yeah.